Kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Erjon Brache shkroi në Facebook se prej një jave ky komision i ka kërkuar me shkrim guvernatorit të Bankës Ardian Fullani informacione lidhur me vjedhjen e Bankën e Shqipërisë, informacione që lidhen me raportet e grupeve të punës dhe të auditit të brendshëm për katër vitet e fundit, por edhe me nepotizmin, klientelizmin, ritin e shpenzimeve për personelin, ritin e shpenzimeve të përgjithshme të bankës, kontratat e përfshuara tim investimeve të tjerë. Bratë që e bëndë të ditur se është lën një javë ko guvernatorit, por edhe psa fati zyrtar ka mbaruar, Fulani refuzon të dorzoj në kuven këtë informacion. Kreu i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë sheron se informacioni kërkuar është pjesë e një dosje të plot që po përgatitet për çdo deputet para se të nisin seancat dëgjimore publike me anëtarët e Këshillit Mbikëqyrës dhe guvernatorin vet në Komisionin e Ekonomisë. Sipas tij, guvernatori po e pengon këtë dhe ky është një faj rënd. Deputeti socialist shkruan se Komisioni Ekonomisë në Kuvende ka detyr kushtetues e mbikqyri në Bankës e Shqipërisë dhe do të abe këtë detyr pavarësisht pengesave të guvernatorit. Bratë siguron se qështja e vjedjes në bankë do të mbyllet vetëm kur të dalim përgjejësit dhe kur të bëhen ndryshimet ligjore që e qlirojnë bankën nga politika, interesat, korupcioni, nepotizmi dhe që e rikëthejnë atë të forte të pavarur, transparente, të kontrolueshme dhe funksionale.